Paraditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka qenë i pranishëm në njërin prej fabrikave më të mëdha të prodhimit të letrës në vendin tonë, e cila ndodhet në Durrës. Sipërmarrësi Bardhyl Baltëza gjatë bashkëbisedimit me kryedemokratin parashtroi problematikat me të cilat po përballet ky sektor. Kostot rriten çdo ditë, deklaroi ai, duke vënë theksin te çmimi i energjisë elektrike që rezulton me shtrenjtin në rajon. Në përgjithësi ne kemi 3-4 gjëra të mëta në Shqipëri. Jo vetëm për ne, por gjithë industrinë. Po, po. E para e punës një ne paguajmë energjinë elektrike më shtrenjtë se kushdo tjetër në rajon. Dhe paguash 12 lekë kilovatin energjisë elektrike, ju merrni me mend kur tjerët e paguajnë 5 cent. Të gjithë rajoni e paguajnë 5 cent. Bile për disa rajone, për disa vende ka edhe subvencionim. Na vjen keq për një gjë se duke na mbajtur në këtë gjendje, nuk rrisim dot rrogat e pandorë. Ky është problemi kryesor. Domethënë nuk është vetëm njëimi problemi kryesor. Kostot e shpenzimeve rriten çdo ditë. Çdo ditë. Aq më tepër sot na thon tash që ne mbetjet, ne pak mbetje kemi, nuk kemi ndonjë kush di se çfarë. Po që të çojmë një kamion në landfill, Tiranë, ne duhet paguajmë 50 euro për tonë transporti. Edhe 50 euro atje në hyrje, plus transporti. Nuk, këto janë kurrisë të punës. Nuk është problemi që ore hajtë se pas ka njeni paguam. Problemi është rritjes kostove fiktive, atyre parave që hargjohen për kopë, se në fund, në fund. Të gjitha këto janë parate shqiptare, janë shqiptare. Sigurisht, sigurisht. Edhe ne duhet mendojmë të shpenzojmë në mënyrë tillë që të jetë me efektivitet, jo kotë. Sigurisht. Rrit për higjie kotë. Sipërmarrësi thandër të tjera se mungesa e përkrajes nga ana e qeverisë është ndryruar në një pengesë për subjekte tregtare. Të gjithë nuk duan të kenë punë me shtetin, të gjithë përpiqen të jenë sa më korrekt. Sigurisht. Por e keqja është që asnjëherë shteti s'ka qenë anën tonë. Kjo është problemi. Kjo është fakt. Kjo është problemi. Sepse po të ishte, kjo Shqipëri do hante me lugë floriri. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Basha listoi tre nevojat kryesore të vendit që sipas tij janë shëndetësia, familjet në nevojë dhe ekonomia. Është e gjitha çështje prioritetesh. Tani unë një gjë të garantoj. Sa nuk është se s'ka shpresë. Ka shpresë. Ka dhe mundësi. Kur ti arrin të bash 160 punëtor, e të paguash rrogat e tyre dhe në situatë të tillë vështirë, ti i vetëm si sipërmarrës, po gjithë qeveria nëse vendos që prioritet ka ekonominë dhe familjet e shqiptarëve, si nuk ja dilka ti ndihmoj veçanti situatën e tërmetit dhe situatën e pandemisë, ti si ja dole të paguash 160 rroga? Paratë që po i shpenzoje për diçka, i ke shpenzuar për rrogat e tyre. Tre janë nevojat kryesore: shëndetësia, familjet nevojë dhe ekonomia. Dhe në veçanti sa i përket biznesit prodhues siç jeni ju, kemi propozuar për çdo që është heqë nga puna, ti s'ke heqë njerëj, po tjerët janë detyruar të heqin njerëz nga puna, ti u japin nga një 200 lekë vjetra në muaj, me kushtin që ti marrën punë. Për kredit që i detyrohesh të marrësh, nëse merr kredi për të paguar punëtorët, gjithçka sa i përket interesit, gjithçka të paguhet nga shteti, pra të marrësh me zero interes. Nëse e ke për investime, se pas ke marrë dhe makineri që janë prish nga tërmeti, jo më shumë se 2%. Pjesa tjetër kompensohet nga shteti. Kryedemokrati foli për propozimet e forcës politike që ai kryeson në situatën e krijuar, duke premtuar se së shpejti kjo gjendje do të ndryshojë.